të dashur Gostivaras mirëmbrëma, të nderuar arkitekt të kësaj aleance, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotria Ali Ahmeti, dhe kryetar i Aleancës për Shqiptare, Dr. Arben Taravari. I nderuar mik e kryetar i Këshillit Komunal të Gostivarit Valdet, të nderuar shefa të shtabit, Dr. Mexhati dhe Isak, të nderuar deputet, kryeministër i parë shqiptar, dhe përfaqësues të institucioneve dhe partive politike, forumet e gruas dhe pika ime e dobët, forumet rinore. Të nderuar mërgjimtar, mirë që jeni këtu e na i plotësuat zemrat. Ky fjalim do t'jetë një përmbledhje falënderimesh. Së pari falënderit ju që keni qenë me mua në fushatën më të gjatë, më interesante, por edhe më të sukseshme që një qytet ka bërë ndonjëherë. Pavarësisht se ju e dhatë verdiktin tuaj, dikush e zgjati këtë fushatë. Provuam një eksperiment të njohur mirë nga Gostivarasi, që ju doli kundër, ndaj sonte një falënderim të veçantë e kam për të gjithë ata që e imponuan një ramë të dytë në Gostivar, sepse na çuan edhe më shumë në këmbë dhe kjo fazë e dytë ka sjellë edhe më shumë njerëz duke bërë një popull bashkë. Falenderoj të gjithë ekipet tona, në secilin fshat e në secilën lagje të qytetit, e sidomos banorët që këtë herë të dytë më prisnin edhe më entuziast, si për të më dhënë edhe më shumë forcë për të vazhduar. Falenderoj Aleancën Kombëtare për Integrim, një koalicion që të bën të kuptosh se sa e mirë është politika kur bashkon dhe sa mizore bëhet ajo kur në ndanë. Falenderoj çdo aktivist, çdo antar të shtabit e vullnetar, forumet e grave, forumet rinore dhe të gjithë që punuan ditë e natë, në shi e në diell, pa kërkuar asgjë në këmbim. Tani do të kaloj në disa falenderime më personale e më bëni Allah nëse zëri mund të dridhet. Falenderoj babën tim të mirë, e mbi gjitha të ndershëm që më mësoi se kur ke të drejtë je gjithnjë në anën e duhur. Falenderoj nënën time që zgjodhi në këtë fushat të fliste për mua vetëm ato që nën i di për birin e saj. Falenderoj Ganimeten dhe 3 vajzat tona të cilat kanë kaluar orë të gjata pa mua në shtëpi, por ndërkohë dashurinë dhe mbështetjen ma dhanë edhe më të madhe kësaj radhe. Dëgjoni, kur me një vendim të diskutueshëm u vendos që të kishte ramë të dytë në Gostivar, pavarësisht që unë kisha fituar me një diferencë shumë të madhe në krahasim me kandidatin tjetër, shumë njerëz u ndjen keq. Thamë se Valmonit po i bëhet pa drejtësi, dhe po, u bë. Por si thot feja jonë, Zoti ka gjithnjë një plan më të mirë, ashtu doli edhe kjo punë, pasi njerëzit janë mobilizuar më shumë se kur për të votuar numrin 3 të tjerë. Ndaj falenderimi më i madh i takon Zotit. Në çdo premtim të dhënë, në çdo dorë të shtrënguar, në çdo hall që kam dëgjuar, atë e kam pasur mbi kohë, dhe ri i qetë e i gëzuar para ti, pasi kur je me Zotin i ke fituar të gjithë beteja.
Me zi pres të festojmë në shesh të dielën dhe festa e fitores le të fillojnë që sot. Takohemi në kudit e votimit dhe le të shkojmë të gjithë me gostivarin në zemër. Faleminderit e na prit të